Pidhi mandarina me nuk pidhi. 3 kile 1000 lek, 3 kile 1000 lek. Hajt se i guajka, o gjaxho, hajt ble mandarina se të shiva motrën pjell. O teta, 3 kile 1000 lek, o gjaxh, 3 kile 1000 lek me lok pidhi. Tjetër nivel, tjetër nivel, mandarina, mandarina. Hajt se ju shiva motrën, hajt se i guajka, hajt bleni mandarina se ju shiva racën pjell. Hajt e se ju shiva motrën. 3 kile 1000 lek se ju shiva fisin, mandarin me lok pidhi. Mandarin me lok pidhi, o! A jeni vete? Hajt se i guarka, o pilla motre! Kategoria e parë, program që rekomandohet për të gjithë auditorin. Por ne e kemi për detyrë t'i paralajmërojmë. Uleni bishtin. Se në rast se do të hyni në aventura, do t'ju ndëshkojmë rëndë. A jem dën mus dën lek. Dy femna me vedi sa hatin pa tek. Ferrari Bugatti kur dalim fishek. Pi baris ma k***i nuk pysim për shtet. Makinat ma t'funit kur dalim qytet. Të teja me vedi rrin gati prezent. Kanë gojen e madhe shumica veç flet. Jo me ne nuk kopesh nuk mundesh me mprek. Rina ta mbashtu po pare me tha.